Goca, doja të tregoja sot disa produkte must have të Nablës që i gjeni tek Etosi. Produktet që unë përdor më së shumti. Kjo Lift and Fix për vetullat, e cila i ngrin në mënyrë perfekte, nuk lëvizin gjithë ditën. Që nëse unë jam fiksuar me xixat këtë periudhë, kam marrë këtë paletën. Tani pak vendosa këtë të bardhën, por dhe ngjyrat e tjera janë shumë të bukura. Blushin, duke qenë se është ditë, preferoj të vendos këtë ngjyrë, sepse kjo ngjyra tjetër vjen pak më roz dhe më shumë e përdor për make-up në televizion. Ja. Goca, doja të tregoja sot disa produkte must have të Nablës që i gjeni tek Etosi. Produktet që unë përdor më së shumti. Kjo Lift and Fix për vetullat, e cila i ngrin në mënyrë perfekte, nuk lëvizin gjithë ditën. Që nëse unë jam fiksuar me xixat këtë periudhë, kam marrë këtë paletën. Tani pak vendosa këtë të bardhën, por dhe ngjyrat e tjera janë shumë të bukura. Blushin, duke qenë se është ditë, preferoj të vendos këtë ngjyrë, sepse kjo ngjyra tjetër vjen pak më roz dhe më shumë e përdor për make-up në televizion. Ja. Për të rejat më të fundit nga politika bota sporti showbizi horoskopi mjekësi automjete dokumentare cështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe, ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i Personazh.